Zhvillimi i një zone të caktuar lidhet ngushtësisht edhe me infrastrukturën dhe në munges të saj, rrjedhimisht do të kemi një zonë teje të varfër dhe sigurisht banorë që rënohen çdo ditë ekonomikisht. Ky fakt përshtatet mjaft mirë me banorët të cilët jetojnë jo më larg se 6 kilometra nga qyteti i Durrësit. Rruga e vjetër nga Durrësi për në Tiranë, ajo që kalon nga Plepat në drejtim të Ndroqit, është degraduar në çdo cep të mundshëm. Përgjatë gjithë gjatësisë së saj, shtrihen dhjetra fshatra dhe gjendja e rrugës pengon zhvillimin e tyre. E njohur dikur si një nga zonat me prodhim të lartë në bujqësi, mungesa infrastrukturës ka të kurur tashmë çdo investim të bërë nga këta banorë. Në çdo metër të saj të shoqërojnë gropat, për një drejtues mjeti që do të përdorë këtë segment është realisht një rrezik i shtuar, jo vetëm për gjendjen teknike të mjetit, por edhe si burim aksidenti. Kjo rrugë ka marrë fund që me kohë paktën, unë kam 10 vjet që bëj të rrugë poshtë e lartë, edhe shteti s'është pa fare, s'ka vënë dorë fare, tu amortizimi i makinës është maksimum. Kështu që po e bënë këtë rrugë paktën 3 muaj, makina dil jashtë përdorimit. Paktën një herë 2 muaj, shojën 3 muaj që shkojë servis. Edhe kosto është e lartë, presim, thonë vit për vit që do bëhet, do filloj, po sikur të filloj kjo rrugë, vetëm ato e dinë. Edhe është një zonë që kjo është shumë e popullizume, shumë e banume, plus që është, po thuj se rruga kryesore e Tiranës që lidhë Tirana me Durrësin. Po për një është vështirë, sepse një që ka një makinë hasë për gropa, defekta një në tjetërën, për kismet me shprejë një ditë rëvlatë. Një ambulancë, një mjetë, një usë mure natën duhe se zbanë. Pa tjetër, vdiqe për dërmanë. Një lindje, një vdekje, rruga duhet, aksidentet bëhen në ore minutë. Mama, por aksidentet njerë, një ike një hajtë, një rëshkitu këte, jo shiu këte, jo ajo këtu. Përveç gropave të panumërta, kjo rrugë her pas here shfaq edhe kodra, apo si diznivele të mëdha të shtratit të saj, të cilat pa frikë mund të konsiderohen si kodra të vogla. Riparimi i këtij segmenti do të bënte realisht një rrugë alternative mes Durrësit dhe Tiranës, por në të njëjtën kohë do të sillte edhe zhvillim për zonën e braktisur tashmë.